Da, edhe vetë për këtë ka sulmu, mu, se unë e di. Jo, Elizabeth, ajo s'ka pas pëlqim, sepse për që këtë pas pëlqim pa? Aja thot, e di unë. Se e jeftë jetë? Jo, se në sezon të katër, nëse hajtë se me qitër nuk ka shprejse, më vetëm ka thonë që i zdu me shprej pëlqim me këto. Ska njëri këto pëlqim për gëzimin, asë një. Asë në do të të. Në është edhe ju, si shka me ti A gëzima, a di sa të po orta është thot. Elizabeta ka thonë gëzim dhe rri largë. Në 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 zonë. O, Marine, nuk e di që ka më këtë për zote. Po sillet mirë ky? Nuk dashurove me gëzimin. Jo, ja, nuk ka rad dashuri me gëzimin. Nuk thjesht e du fort. Jo, thjesht e du, m'do fort edhe unë du fort. Simpati, si e thën atë? Ja, po pastaj dashuria vjen më mbrapa, jo tash. A shkem si çif ne Fred? Ha Fred. Sa bën gjojm? Sa ke dol Mari? Me se preferosh gaj. Si? Sa ka afro, afro. Sa them Fred? Arrot është alo. Vësh gole. Freda do të thot po se s'bën. Po pra se ti më bardhen. Ti më mirë po që ti me gëzimin. Dhe Andrea, po skur dali prap Andrea i preferu ça të bësh ti? Çuni. Ku ik? Ku është kë? Ikti, se s'mle e romantën me përfundu ik, plego. Isha ka në Andreje preferu, një noti kësi. O, sa mi e kjo Elizabeth. Ndreje preferu, du t'mja dhe në Hawking. Du t'mja caktu punën. Qo një punë mi ba, hajdi. Ja, sa e mi e kjo Elizabeth. Qo Elizabeth më t'ba në hajgarë, si kështë kuzhina. Po, pëse të ri qik më gëzimin? Po, le e gëzimin se ki... Ja, mle nu se ku puni lartë. Buni në sabat diktote, na thojnë sabat djej lartë, nxaje nuk nxaje. Si mos ndaje sabat djeni mas dreke mos prijet. Mas dreke? Qekin, sabat du t'më ndzaj. Po ki shka me ndzaj, ki ato dek për vejti. Qo? A ban me nejtë? Ndzaj fele t'u jom. Jela, s'ki shans. Me sandalla, a ban me nejtë ve? Po, mëre, ma mi me sandalla, se... A ki fa t'sa ki që kanë ban kam për fungë një pjerë. Qëra, se ka kapetë më mu. E, qështu? Ha? Ka pëlqen për ty Elizabeth, për ty s'përja e përmësime. Po, anë e fshinë, tu fshinë se ne, nuk ne asë. Tu punu. Që në osë janë të një? A vaj se të na kulosh në jarë këti. A man të kejshë. Dhe ti sa s'punon për edhe qeti le pa punë. O, sa rahat, veç me pjesh ka. Qeshe. Kusha, po, a përde një banaune? Frejda, së dërria si herë. Një banaune, atë do. O, Mari, s'ke kuzhina, pëse vetëm u ke kuzhina, më rëmë kara punin. Tu s'kush petullat. Për zotin, ti e fare, gëtës. Tjert, ti s'kush petullat. Tjert, po pra. E i kërpun petullat. Tani kanë lënë bufen plët. Ti jashtë në rëtë se kuptis ta mund tjetë ora. Të keqë ora 3, gjusë ka ata. Ui, qaj ka bu, sa i rep ti ishte i mëmë kërë gjia, o gjetë.